Unë juve, thot, ju çova... Gjuni. Unë e thot juve, ju çova me kry misionin tim. Thot, nuk kini kurgjo e detyra tjera, veç ama dorën, kapma dorën. Edhe pa një bashkë durë, sonë të prebu. Nali, nali, edhe diçka, para se me bo praje, nuk është ajo problemi të praje. Po. Këta dytë, për mu, janë vlera kombëtare. Vlera kombëtare. Të dytë janë tu luftu të keqen. Po nuk jena tu mujtë me marrë vesh na kështu. Para se me qenë katolik, edhe para se me qenë musliman, unë jam musliman, më bjen plumb n'kry nuk e ndrroj fenë. Pse? Se e du shumë, se jam musliman i devotshëm jam. Jam shqiptar, jam shqiptar, po feja shurtje shpirtnore. Feja nuk është diçka që pushton dikon, po shurtje shpirtnore. Une, mos me pa pas shenjat e komunikacionit, s'kisha ditë ma ashtu. Feja të spjegon shenjat si me shku, me udhëtu mirë, e mos me bo gabime. Drejt Zotit. Po. Feja, si me katolik, si me muslimon kum nejt, kurrë nuk kum tha, nuk kum nejt tu i spjegu, më të këto bën kështu kështu, veç kanë fol fjalë të urta, njerëzore, Zoti qysh i ka dhonë librat e shenjta. Unë s'po du mu përzi, aty po du me thonë kështu. Na kemi borxh me fol të vërtetën, si fe me spjegu të vërtetën. Para se me konë katolik edhe musliman, ilirët kanë besu në diell. Zotin më të mirin, na jem djepi civilizimit botnor. Ilirët kanë besu në diell. Për ata edhe sofra rrjedh nga dielli, sofra shqiptare. Oh. Kur pa diell s'ka jetë. Pa diell s'ka jetë, nuk ka lidhje. Të thuj ati po. O shumë e vërtetë, ky edhe ti, edhe ti, njëjtë. Para se me konë na katolik, po na, edhe pejgamberët, unë po të garantoj, edhe pejgamberët, që janë dërgum të Zotit, atij kofshim falë, i besoj të dytë, të tonë i besojmë. Edhe pejgamberët janë shqiptarë, ilirë. Nuk ka shans me do, me ndodh diçka në Ballkan në Evropë, mos me konë shqiptar. Nuk ka shans me ndodh diçka. A pajtohesh hoxhë? Unë un e pajtona. Nuk ka shans me ndodh diçka. Nuk këto janë pasuri e jonë janë. A disa nuk do me thonë ky është më i devotshëm se ky a se une, unë jam atdhetar. Kum luftu me pushkë n'dorë. Unë babën e kum pa tu fal mixhën, kujshin s'ka lidhje. Unë e vllanë e kom katolik, or ma Gjon Smajli gazetari. Është konvertu në fenë katolike, se është shumë mirë që u diversitet shpej, multikulturor. Po, veç një du me ja thonë... Multifetar, po. Faleminderit që mos po e që ma dhatë mundësinë, se dy njerëz gjiganda i kam. Beson Zotin, që që është kjo puna e këtina dhe këtina. Nale dora. Ngo. Fe, këto janë fetë, janë sikur durt në trup. Bërthoma se unë isha me babën tu në xhami, tu u lutë. Edhe i thash babë, krejt po di mu lutë, po qëtë duva s'po di qysh mu lutë Zotit. Qysh lutesh ti babë, baba po më thotë mu. Tha krejt ymeti jam Muhammed, e krejt tonë, këto, krejt gabim e she lutjen baba. Në xhami me ta isha, po nuk dike mu lut baba jem, s'dike. Thash ku ku babë na paske më shoh. Pse? Në vend se mi thon Zotit, se Zotit kupton. O Zot, po shatin të nrumi me, thash babë, s'ki pikën ti. Si babë, veç lutet pa lidhë, për me kom. Babë, si thash ti, duhet mi thon Zotit, rumi me. Të një duhet më thonë, më Zot, rumi jam edhe djallit, se dhe unë e ko gjarë në kësëm për mend. Nga pritja, na kem nevojë për mend. Po këta dy, momentalisht për mu janë sikur këto dy durë. Që kjo durë, ka nevojë për qëtë durë. Qëto dy durë e shërben qëtë trup. Që kjo mendje e shërben durt edhe trupin. Bravo, mos. Në, sa është interesant. Unë e foli me gjuhën e shpirtit. Shpirti jeton në lukth. Në moment si më mu lukth e qes dorën e majtë. Edhe dorën e djathtë edhe e maj shpirtin. Se shpirti këtu jeton. Në lukth, nuk jeton n'kry, kërkon. Kanë thonë pleqtë, e din ky edhe ky e din. Kanë thonë, fort po ma don shpi, e, zemra, shpirti, shpirti po ma don që don barki. Se çdo pozor, çdo sen që bëhet me bark, e ki të sigurt. A pi pajton sonte atë shpia bon? E, nuk e marrë me pajtu, nuk e marrë me pajtu. Na nuk kemi.